Një breshërie gjatë Kalashnikovi nuk i dha asnjë shans mbijetese e bosit të jetës së NATO-s në Greqi, Giannis Skafturos. Mediat greke raportojnë se 55 vjeçari u ekzekutua mes ditën e djeshme pranë banesës së tij në skurta të Athinës. Mësohet se Skafturos ishte mbledhur së bashku me rreth 10 persona të afër me miq në kopshtin e shtëpisë për shkak të pushimeve të festës së Pashkëve, ndërsa 2 persona ende të pa identifikuar që lëviznin me një motociklet, qelluan me breshëri automatiku në drejtim të tij dhe më pas u zhdukën. Gjatë sulmit kanë mbetur e plagosur me të paktën një plumbe dhe vajza 22 vjeçare, e cila është transportuar në Atikon për mjekim, si edhe krushku 45 vjeçar. Policia greke ka nisur një operacion të gjerë kërkimi në zonën përreth dhe Athinën, ku krahas makinave janë futur në funksione dhe helikopterët. Në vendngjarje u gjetën mbi 15 gëzhoja Kalashnikov dhe një gëzhoj 9 mm. Giannis Skafturos njihej si një ndër bosët më famkeq të jetës së NATO-s në Greqi, i pa acënueshëm edhe nga policia në 20 vitet e fundit. Me një biografi të mbushur në botën e krimeve, Skafturos njihet nga policia për shkelje të rënda penale, përfshirje në vrasje dhe rëmbimin e Perikli Panagopoulos prona Araniesh. Emri i bosit 55 vjeçar është përfshirë gjithashtu në procese gjyqësore me kriminal bandash të NATO-s për shantazh, zjarrvënie dhe vepra të tjera të rënda. Ai u dënua me burgim të përjetshëm, por arriti të shpëtonte kryerjes së dënimit duke u lënë i lirë para 3 vitesh e gjysmë. Në vitin 2018 ai është sulmuar me thik nga disa shqiptarë në burgun e Korridhalos, ku edhe mori plagë të rënda. Dyshohet se ai sulm u planifikua dhe zhvillua nga pjesëtarët e mafias së burgjeve të përbërë nga shqiptarë me qendër Korridhalon, sipas mediave greke. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.